Partia Demokratike në Kukës ka denoncuar mungesën e ngrojes në institucionet shkollore të fshatrave dhe qytetit të Kukësit. Kryetari i DKS-së Partisë Demokratike, Rahman Dema, ka denoncuar mungesën e ngrojes për nxënësit në këto ditë të ftohta dimri, ku temperaturat janë ulur deri në 0 gradë Celsius. Mëtej, Dema i ka bërë thirrje Bashkisë Kukës për pajisjen e institucioneve arsimore, shkollave, kopshteve, çertheve, lënë ndjekse për ngroje. Në të gjitha njësitë administrative, rezulton se në për gjitha shkollat e njësive administrative të rrethit Kukës nuk janë furnizuar me druzë zjarri. Përkatësisht, njësi administrative Malzi nuk është furnizuar me druzë zjarri. Njësi administrative Kolsh, Surroj, Arën, Bushtric, Gryfqaj, Ujmisht, Bicaj, Shishtiqën, Tërthore, Topojan, Zapod, Shishtavec. Nuk është furnizuar asnjë shkollë edhe në qytetin e Kukësit me druzë zjarri. Sipas ligjit dhe sipas data 15 nëntor duhet të gjejë çdo shkollë të furnizuar me druzë zjarri me qëllim mbarvajtjen e mësimdhënies. Pra Bashkia Kukës nuk ka marr asnjë mas deri në këto momente. Kërkojmë nga Bashkia Kukës që të marrë masa urgjente me qëllim furnizimin e druve të zjarrit në përshkolla pasi e ka detyrim ligjor. Pjesa më e madhe e institucioneve arsimore në Kukës ndodhen në zona të thella malore, ku termometri ka zbritur edhe në minus grad e zhvillimi i procesit mësimor është i pamundur të realizohet.